Flash në Top Albania Radio. Informacionet kryesore të ditës. Përshëndetje, këtu janë lajmet e orës 16:00. Në mbledhjen e sotme, qeveria miratoi vendimet për rritjen e pagave në sektorin publik. Ministri i Financave Ervin Mete tha se avancohet faza e dytë e politikës së rritjes së pagave, e nisur vitin e kaluar, fazë nga e cila përfitojnë rreth 135.000 punonjës të administratës shtetërore. Pagat e rritura fillojnë të aplikohen në 6 mujorin e dytë të vitit, pra duke filluar nga një koriku me një kostot për llogaritur prej afro 11 miliard lekësh për 6 mujorin e dytë të vitit 2024 dhe me një kostot total le buxhetore prej afro 40 miliard lekësh duke filluar nga viti 2025. Nga kjo politik përfitojnë punojësit e sistemit arsimor parauniversitar, punojësit e sistemit shëndetësor, punojësit e sistemit të sigurisë së vendit, pra policia e shtetit, policia e burgjeve, garda republikës, forcat e armatosura, mbrojtja nga zjarri dhe shpëtimi, si dhe punojësit e nivelit zbatues dhe mbështetës të administratës shtetërore. Por rritjen e pagave folën dhe ministrat Peleshi, Manastirliu, Koçiu e Manja. Një ushtar i katërt, siç e quajmë, gradën më të ulët, nuk do të marrë 71, por do të marrë 870.000 lekë në dorë. Paga mesatare e mësuesve rritet me 18.000 lekë të reja, apo në 3 paga në vit, duke konsideruar pagën aktuale, duke quar pagën mesatare të mësuesve në 950 euro. Me vendimin më të fundit qeverisë për të rritur pagat e mjekëve të përgjithshëm në gjithë sektorin e shëndetësisë me 20.000 lekë mbi pagën ekzistuese dhe të gjithë infermierët me 15.000 lekë mbi pagën ekzistuese. Nga kjo rritje pagash do të përfitojnë 3.430 punonjës të policisë burgjeve sipas gradave. Rritja e pagave varion nga 13 deri në 27%, mesatarisht pagat kësaj radhe janë rritur rreth 15.12%. Në një konferencë për të drejtën e informimit, kryeministri Rama foli dhe në lidhje me nxjerrjen e sekretit hetimor, duke sjellë në vëmendje disa raste, Rama tha se nëse një sekret i tillë bie në dorën e gazetarëve, duhen hetuar ata që u dhanë. E drejta e informimit dhe dhënia e informacionit nuk janë sekret hetimor. Sekreti hetimor është diçka tjetër. Përfitoj nga rasti se shoh avokatën e popullit, lidhur me një rast të një gazetari, i cili u akuzua për nxjerrje të sekretit hetimor. Gazetarët nuk nxjerrin sekretet hetimor. Sekretet hetimore disponojnë prokurorët. Kështu që kur gazetarit i bie në dorë sekreti, nuk është më detyrimi i tij të ruaj sekretin. Dhe nuk shkon drejt tij hetimi, po shkon drejt atyre që ia dhanë atij. Sepse që në kanun shkruhet e zeza mbi të bardhë, lajmësi nuk ka faj. Rreth 2 muaj pasi u miratua ngritja e tij në kuvend, sot u konstitua Komisioni i Posaçëm i Dezinformimit i mbledhur në ndretimin e socialistit Erjon Braçe. Siç paralajmëroi, opozita nuk mori pjesë në mbledhje. Puna e këtij komisioni do të mbështetet shumë fort në praktikat e deritanishme të adoptuara nga Parlamenti Evropian, nga Komisioni Evropian e veçanërisht në praktikat më të mira të tij të ngritjes deri në nivelin e një task force pikërisht për këtë çështje, apo në praktikat shumë të mira të Kongresit dhe Senatit Amerikan në hetimin e të tilla ndërhyrjeve apo të ngjashmeve në vendet respektive. Kryetarja e Kuvendit Lindita Nikolla. Vendet tona janë bërë dhe do të vijojnë të jenë objektiv dhe i influencave jo perëndimore. Për Shqipërinë këto janë thjesht influenca të jashtme, por për vendet të tjera të rajonit ato bashkëveprojnë edhe me faktor të brendshëm. Ky fakt nuk është thjesht një fat i yni, por edhe një merit e jona për shkak të rrënjeve, vizionit, perspektivës dhe vendosmërisë europiane të popullit shqiptar. Top Albania Radio. Sali Berishës nuk do t'i hiqet mandati i deputetit edhe pse në kuvend mungon për vjetorit të kaluar për shkak të arrestit të shtëpisë si personon hetim për korrupsion pasiv lidhur me privatizimin e klubit Partizani. Në konferencën e kryetarëve, kryeparlamentarja Nikolla sqaroi se nuk ka arsye për ndërprerjen e mandatit të Berishës, duke theksuar se do të ishte shkelje e ligjit. Patia e Ilir Metës për divorc me Monika Kryemadhin caktoi gjyqtarja e dosjes, Fahrie Budo Stringa, duhet të gjykojë padinë në gjykatën e Tiranës të kreut të Partisë së Lirisë për zgjidhjen e martesës me bashkëshorten. Për mediat, Meta ka shpjeguar se kanë qenë grindjet e vazhdueshme për shkak të qëndrimeve politike që e shtyn drejt këtij vendimi.
Gjykata e posaçme rrëzoi kërkesën e shkryebashkiaku të Himarës Jorgo Goro për ndryshimin mes sigurie. Me urdhër të spakut, Goro u arrestua 3 muaj më parë në ndryshimin se ka shpërdoruar detyrën duke i tjetërsuar me dokumente false dy prona në dërmi, me përfitues fundor Ertan Gaçin, bashkëshortin e ish-ministres Olta Gjaçka. Ish-kreu i kadastrës Ertan Lama u paraqit sot në prokurorinë e posaçme antikorrupsioni, thirrur nga prokurori i posaçëm Enejt Nakuçi, por ende nuk dihet arsyeja. Lama ka drejtuar Agjencinë Shtetërore të Kadastrës, një institucion që u krijua si bashkim i Aluiznit me hipotekën, nga ky post dha dorëheqjen në mars të vitit të kaluar. Lajmet në internet në adresën www.topalbaniaradio.com. Pas skandalit të onkologjikut ku me të sëmurët me kancer bëhej biznes, ka nisur dhe një hetim administrativ për shumë aspekte të punës të ky shërbim. Kjo u bë ditur sot nga Ministria e Shëndetësisë Albana Koçiu. Periudhën janar-korrik të vitit 2023 ka patur një plan të qartë masash për një hetim administrativ në qendrën spitalore Nën Tereza me fokus të veçantë spitalin onkologjik nga drejtoria antikorrupsion. Dhe ky hetim administrativ është ongoing, vazhdon. Nuk do të lejoj në asnjë rast që individ të tillë që kanë vetëm një emër, bandit me bluzat bardha, të njollosin sistemin. Skandali të onkologjiku, grupi parlamentar demokrat ka depozituar kërkesën për interpelancë urgjente me ministren e shëndetësisë Albana Koçiu. Kryetari Gazmend Bardhi tha se në qendër të diskutimeve ishte skema e abuzimit në spitalin e onkologjikut në QSU-të. Grupi ka miratuar kërkesën e antarëve tanë në Komisionin e Shëndetësisë për të patur një interpelancë urgjente me ministren e shëndetësisë dhe çështjeve sociale, zonja Albana Koçiu, në seancën e ardhshme plenare. Qoftë Ministria e Shëndetësisë, qoftë të gjitha institucionet përgjegjëse, kanë qenë të informuar në kohë për atë që po ndodhte në spitalin onkologjik. Dhe rasti apo episodi evidentuar nga prokuroria nuk është një episod i veçuar në atë spital apo në sistemin shëndetësor shqiptar. Është një skemë e plot, e frymzuar, e iniciuar nga drejtuesit politik të sektorit shëndetësisë, pra Ministri i Shëndetësisë. Përleshje në burgun e Korydallosit në Greqi, një shqiptar humbi jetën dhe një 46 vjeçar nga Gjokova u plagos, viktimë mbeti Alfons Ndoci, 35 vjeç, ndërsa i lënduar Altin Bokri. Mediat greke raportojnë se për një sherr mes të burgosurve që më herët refuzonin të hynin në qeli duke u ankuar për të nxehtin nga temperaturat e larta. Konflikti u përshkallëzua në katin e parë të repartit të katërt me përdorimin e thikave dhe të shkopinjve. Lajmi nga rajoni. Kryeministri i Kosovës Albin Kurti dhe presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić sot takojnë në Bruksel për një raund të ri bisedimesh lidhur me normalizimin e marrëdhënieve. I pari takimes tyre për këtë vit zhvillohet në kohën kur janë drejt përfundimit të mandatit 5 vjeçar, zyrtarët europianë të angazhuar në ndërmjetësimin e procesit. Josep Borrell do të shërbejë si shefi diplomacisë europiane deri në vjesht, ndërsa javën e ardhshme pritet të mësohet se kush do ta pasojë. Miroslav Lajçak u emërua ambasadori i Bashkimit Evropian në Zvicër, por do të veprojë si një ndërmjetës në dialog deri kur të gjendet zëvendësuesi. Gjykata kushtetuese e Kosovës vendosi t'i japë të drejtë qeverisë në ligjin për pagën minimale, të cilën e kontestuan deputetët e partisë opozitare Aleanca për Ardhmërinë. Në vendim kushtetuesja nuk gjeti shkelje në ligje që kanë të bëjnë me persona të para dhe tetraplegjik, e kërkoi që ligji t'i dërgohet presidentes Vjosa Osmani për dekretim. Lajme nga bota. Aleatët sot e mëruan kryeministrin e Holandës Mark Rutte si shefin e ardhshëm të NATO-s, siç njoftoi Aleancë Ushtarake. Hapi ishte thjesht një formalitet pasi rivali i tij i vetëm për këtë post, presidenti rumun Klaus Iohannis, javën e kaluar njoftoi tërheqjen nga gara. Iohannis kishte dështuar të siguronte mbështetje. Themeluesi i WikiLeaks, Julian Assange, u lirua nga një gjykatë sot në ishullin amerikan të pajisorit, Saipan, pasi u deklarua pajtor për shkeljen e ligjit për spionazhin në Shtetet e Bashkuara. Kjo në një marrëveshje që i mundësoi të kthehet si një njeri i lirë në vendlindjen e tij, Australi. Lirimi i Assange-it jep fund një sage ligjore 14 vjeçare, gjatë të cilës kaloi më shumë se 5 vjet në një burg të sigurisë së lartë në Britaninë e Madhe dhe 7 të tjera në ambasadën e Ekuadorit në Londër. Assange luftoi ekstradimin në Shtetet e Bashkuara pasi përballej me 18 akuza penale.
Me zgjedhjet presidenciale në Prag, Hillary Clinton po paralajmëron votuesit amerikan për një libër të ri me kujtime me titullin Something Lost, Something Gained: Reflection on Life, Love and Liberty. Libri do të votohet më 17 shtator, 7 javë para votimit për shtëpinë e Bardhë, e sipas shtëpisë votuese pritet të na tregojë një Hillary që nuk e kemi parë kurrë më parë. Parashikimi i motit. Edhe në orët në vijim, vendin do të ndikohet nga kushte atmosferike të paqëndrueshme, si rezultati masave ajrore relativisht të lagështa me origjinë perëndimore. Nga mesdita e pasdita, moti do të vijojë me brendësira shoqëruar me shira. Temperatura do të variojë nga 17 në 33 gradë Celsius. Kjo ishte një përmbledhje e lajmeve kryesore të ditës. Edicioni informativ i radhës është në orën 17. Unë jam Armilda Methasani. Kjo është Top Albania Radio.